Ne kemi ardhur në momentin e 1913 të Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit, që pas krijimit të Shqipërisë mori përsipër qeverisjen e Shqipërisë, se nuk qeverisnin dot vetë, pra nuk kishin kushtet për të qeverisur vetë. Në 2016, pas një shekulli, elitat politike dhe administrative të Shqipërisë e dështuan shtetin dhe ne erdhëm në një moment faktikisht poshtrues në kuptimin e shtetësisë, ku një shtet i cili ka një shekull shtetësi duhet të futet ndërhyrje amerikane për t'i organizuar gjykatat dhe prokuroritë. Pra, këtë e shohun si problem dhe si poshtrim për shtetin shqiptar dhe kombin shqiptar në historinë e vetë. Nuk do ishte nevojshme, elitat shqiptare do duhet të kishin krijuar një gjendje normale të institucioneve të drejtësisë. Këtë dhe nuk quan poshtrim, vetë poshtrim, sjelljen e atyre që ishin zgjedhur apo janë zgjedhur për të qeverisur dhe këtë po them, pra elitat shqiptare dështuan shtetin. Këtë po thosha, dështuan shtetin dhe erdhën në një moment kur na bë Shqipëria problem për standardet e sigurisë si vendi NATO-s dhe u desh që të futen amerikanët këtu dhe të marrin 140 deputet, t'i fusin parlament dhe t'i detyrojnë të miratojnë reformën drejtësi, në një kohë kur ky duhet të ishte vokacion i brendshëm prej kohësh, i vetë parlamentit, i vetë kryeministrave, i vetë presidentëve. Pra ky është momenti i parë i keq, them unë. Dhe duke ndërtuar argumentin mbi këtë moment, reforma në drejtësi nuk ka ecur ashtu siç duhet, sepse ka qenë një moment traumatik për shtetin. Pra nuk ka ardhur si një moment normal, si një vokacion normal, si një kërkesë normale. Si një zhvillim i natyrshëm. I shtetit. Dhe duke mos qenë kështu, duke mos qenë moment normal, ka pasur edhe dramacitetin e vet, ose traumën e vet politike, sepse kemi një elitë të brendshme politike, e cila tenton ta pengojë për aq sa është e mundur, dhe kemi faktorin e jashtëm, Amerikë-Gjermani, të cilët për interesat e tyre të futjes në klapa të rajonit Ballkanit tek mekanizmat e sigurisë, duan të ndërtojnë SPAK-un dhe GKK-un si instrumente të tyre të sigurisë. Pra t'i shohim në këtë rrafsh. Pra nuk jemi tek dhënia e drejtësisë sipas parimeve të kodit të procedurës, të një drejtësie shpejt, eficiente dhe në kohë, por jemi tek momenti kur këtyre ju duhen dy gogol të mëdhej, që është SPAK-u dhe GKK-ja, për të mbrojtur interesat e tyre. Pra nëse do ishim në kushtet kur edhe politikan shqiptar, edhe Amerika dhe Gjermania, ose Britania Madhe, e duan një prokurori funksionale në Shqipëri, gjithçka do t'ishte më e lehtë. Por e gjitha kjo, thashë, është traumatike sepse po bëhet dhe po zhvillohet në kushtet e përplasjes diku sekrete, diku të hapur të sunduesve të Shqipërisë me interesat amerikane dhe gjermane.